Jemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Agjencia Aviacionit Civil në Maqedoninë e Veriut ka publikuar raportin në lidhje me incidentin e ndodhur më 1 gusht me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Raporti konstaton se shërbimet e aeroportit kishin vepruar në mënyrë profesionale duke mos lejuar anashkalim të procedurave. Reagoi presidenca në Kosovë që akuzon Shkupin për shkelje të praktikave ndërkombëtare. Dhe kur vjen puna tek Shkupi, flasim për Republikën e Maqedonisë së Veriut me të cilin do të ndajmë shumë çka që ndodh atje dhe që ka ndodhur përgjatë këtyre 3 muajve të qeverisjes, teksa gazetari dhe publicisti Bekim Adili më bashkohet në studio. Faleminderit zoti Adili që morët rrugën të jeni i pranishëm pikërisht në këtë studio në Tiranë. Ju faleminderit juve për ftesën, gjithashtu ju përgëzoj që jeni një nga televizionet e rralla nga Tirana që i kushtoni vëmendje vazhdimisht problematikave të shqiptarëve në rajon, audiencë për cilën të jeni sigurt që nuk ju mungon dhe le të jetë një shenjë apo një lloj shembulli edhe për televizionet tjera se në fund të ditës ne jemi të gjithë një pavarësisht ndarjeve administrative që kemi problematikat janë të përbashkëta. Edhe ne kemi parimin që aty ku flitet e njëjta gjuhë mund flitet për gjithçka dhe do kuptohet njësoj. Faleminderit edhe një herë edhe për hyrjen që i bët kësaj bisede. Dua të ndalemi fillimisht tek mënyra se si është trajtuar incidenti me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Faktikisht ka patur edhe një vizitë të kurtit gjatë kësaj jave. Tek tuk nuk u përmend aq sa duhet, nuk ju dha rëndësi. Analistët e trajtuan këtë si një bashkëpunim të kurtit me anën shqiptare në qeveri dhe për këtë u anashkalua. Vjosa Osmani duket se nuk dorëzohet, por atje, si e shihni ju të vërtetën e kësaj ngjarje? Atëherë, jo vetëm në sytë e mi, mendoj në sytë e të gjithë opinionit dhe atyre që njohin edhe protokollet e diplomatike të në këto raste, kuptohem dhe me thënë që ka patur një lloj shkelje realisht procedurave, këtë tani e kanë trajtuar edhe nga interesat e politikës ditore, por ajo çfarë në fund ngel si një rast është i paprecedent, do të thosha, dhe që nuk i shërben marrëdhënieve jo vetëm fqinjësore mes Kosovës edhe Maqedonisë së Veriut, por edhe politikës të brendshme ku ka impakt natyrisht, do të thënë një eksesi kësaj natyre kur trajtohet në atë formë presidentja e Kosovës. Shqiptarët nuk janë të pakt në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe ndjesia është e madhe. Në kuptim të kësaj, unë mendoj se ka qenë ndoshta dhe një moment i orkestruar, ashtu siç edhe orkestrohen ngjarje tjera nga qarqe antishqiptare, ose do të them edhe nga qarqe të cilat duan të mbajnë ndezur zjarin e konfliktit apo të destabilitetit në rajonin tonë në Ballkan. Për faktin se përveç këtij skandali kemi patur edhe arrestime të ish-ushtarëve të UÇK-s, kemi patur edhe situata tjera të ngjashme të cilat të lenë të kuptosh ose ato që kanë qenë ndjekës të ngjarjeve të mëhershme të viteve të 90-ta se kemi një lloj tendence për riciklim të tensionimit të situatës e cila nuk shkon në favor të askërkuj. Dhe në këtë rast, ajo çfarë duhet të bëjë politika, flas konkretisht më shumë për politikën shqiptare që të tregojë një lloj përgjegjshmërie ndaj këtyre momenteve, ti dënojnë ato dhe mos ti përdorin për politikë ditore se kjo nuk i shërben as kërkuj. E drejtë, dhe kur vjen puna tek politika ditore, tani në qeverisin e Republikën e Maqedonisë së Veriut kemi atë që deri dje ishte opozit. Deri dje na themonte punën e bër nga Fronti për Evropën, i që ishte në koalicion qeverisës dhe sipas të cilëve jo vetëm zoti Taravari, por një sër eksponentësh të opozitës apo koalicionit vlen, thonin se nuk po bëhet asgjë, pavarësisht se për 6 muaj kryeministër ishte një shqiptar, zoti Xhaferri ishte gjithashtu kreu i kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sot në qeverisje, në këto 3 muaj, ju shihni një indicie konkrete për të bërë diçka si duhet për shqiptarët e Maqedonisë dhe për të rregulluar këtë disbalans që ishte krijuar mes vitesh? Atëherë unë nuk do ta quaj një disbalans, përkundrazi, vitet e kaluara pavarësisht të lëshimeve dhe për këtë është opozita shqiptare e deri djeshme që të jetë kritike ndaj qeverisjes në përgjithësi,
por përpjekjet kanë qenë për të marë pozitat shtetëformuese, ashtu si që u takojnë shqiptarve në Maqedoni, është arritur kjo, them që ka vend për kritika, por nuk mund të mohojm gjithçka. Pra nuk mund të themi se është panorama e zezë apo e bardhë. Në kuptim të kësaj, unë mendoj se ajo çfarë ne duhet të synojmë është që të bëjmë përpjekje serioze për të arritur atë çfarë ne kemi, jo vetëm për synim, por edhe për obligim, i cili del edhe nga marrëveshja e Orit, edhe nga konflikti i vitit 2001, por edhe nga një drejtë ndërkombëtare e komunitetit më të madh të dytë për të arritur një lloj barazie, e cila mund të arrihet vetëm në qoftë se faktori politik shqiptar ka pjekurinë e nevojshme për të realizuar projekte konkrete dhe platforma të përbashkëta. Nëse neve do të vazhdojmë me akuzat të ndërsjellta, nëse janë bërë apo ka, si thua, lëshime, atëherë nuk i shërbim, si thua, qëllimit të përgjithshëm që ne kemi si synim. Tani në pozitat të cilat është këto dy tre muaj kjo qeveri, realisht kemi një heshtje nga ajo çfarë është premtuar, është harruar edhe ndryshimi i kushtetutës që duhet të jetë një marrëveshje me përfitimin e mirë me bullgarët që i hap dyert Maqedonisë drejt integrimit evropian, që është një çështje kardinale shumë e rëndësishme, jo vetëm për shtetin, por edhe për rajonin në tërësi. Dhe janë harruar edhe një sërë premtime të tjera që ishte 20% i gjuhës zyrtare që të kthehet në një ligj që do të njihet e drejta e gjuhës zyrtare në të gjitha nivelet e organizmit të shtetit në atë vertikale horizontale që quhet, edhe pse gjuha është zyrtare, por flitet me numra, për rreth 20% aty ku shqiptarët jetojnë kanë të drejtën e përdorimit, por jo sa duhet praktikohet në jetën e përditshme. Kjo është një mangësi reale e qeverisë kaluar, por që të themi se për momentin kemi shpresa se ne do të hapërohem drejt atyre premtimeve për të cilat është folur në fushatë elektorale, skepticizmi është i lartë në këto momente, jo vetëm mendoj nga ana ime, por nga opinionin në tërësi, për faktin se është fokusuar tani më në këto 2-3 muaj politika e udhëhequr nga VMRO, që ka një numër të konsiderueshëm në parlament ulse dhe që është e fuqishme në qeveri, aq më shumë kur nga faktori politik shqiptar kishte një preferencë që të marrë paraprakisht vlenin në qeveri, jo si fitues. Kjo mendoj se i dobëson akoma më shumë pozitat e shqiptarëve atje dhe është e vështirë që të ecim drejt atyre premtimeve apo qëllimeve për cilat ne e kemi për obligim që të realizojmë. Them që e kemi për obligim për faktin se është e pa kuptim të situata, kur pak më përpara kishim trajtim problemin e Kosovës, atje as edhe 5% nuk janë sërb, dhe jo vetëm që kanë të drejtat kushtetuese maksimale në përdorimin e gjuhës, të niveleve tjera, por pretendojnë për ato që quhet asociacione, për një vetëqeverisje lokale, cilën do ta kontrollojnë krejtësisht ato në aspekt financiar, të arsimit, të shëndetësisë, që të kenë lidhje me Beogradin për donacione të formave të ndryshme, duke kontrolluar edhe territorin hapsinor, dhe kur e majnë peng pa të drejt pjesën e veriut për kalkulimet të tyre, mendoj edhe për geopolitik, dhe kjo t'ju mohojt shqiptarve në Maqedoninë, e veriut që ne atje në statistikë jemi rreth 30%, ndërkohë që them që nuk është një përmasa shumë të mëdhaja, edhe aspekti i statistikës zyrtare, janë 52% Maqedonë në regjistrimin e fundit, dhe unë mendoj se thembra Akilit apo ajo çfarë realisht është esenciale në këtë lloj beteje, që Maqedonë apo politika aktuale VMRO-s, udhëhequr nga Mickoski, është që të tërheqi vëmendjen duke aluduar se lufton korrupsionin, por për moment atakon vetëm zyrtarët shqiptarë të BDI-së dhe nuk përmenden pala tjetër e LSDM-së, ndërkohë që ne jetojmë rrenda këtij mjedisi, këtij ambienti dhe e dim se fatkeqësisht politikën e shohin si një mjet të përfitimit dhe nuk mendoj se mund të amnestoj dikush veten që pjesa tjetër mund të jetë e pastër, aq më shumë
kur ne dim skandalet edhe të vëmëros në qeverisën e kaluar, por edhe të eksponentëve shqiptarë cilët kanë qenë edhe pjesë e BDI-së, dy nga ato. Në kuptim të kësaj, frika e palës Maqedonase për njohjen e bulgarëve si komunitet kushtetues nesër në Maqedoninë e Veriut, mendoj se rrezikon edhe të paktën ato frikson nga pozita dominante apo nga një lloj identiteti në të ardhmen të vetë kombit Maqedonas. Ne jemi ndjekës të rregullt atje, shqetësimi atyre kryesor gjatë 2001-shit ka qenë që shqiptarët mund të krijojnë domethënë një vijë administrative që të nesër të kërkojnë një lloj federalizimi që realisht edhe apo organizimi tjetër shtetëror, ashtu si që e kanë serbët në Bosën dhe e kërkojnë Kosovë pse mos ta kemi ne. Dhe aspekti tjetër ka qenë gjithmonë domethënë i frikës nga humbja identitetit të tyre, që u detyruan në marrëveshjen e Prespës të heqin dorë nga të qenurit Maqedon Antik dhe tani që të heqin dorë edhe nga gjuha të cilën sot përdorin dhe historia nga presioni që kanë nga pala bulgare. Pra, problemi real nuk e kanë me shqiptarët ato, e kanë me fqinjët tjerë, përfshirë dhe Serbinë tu që nuk u njeja kishën, është akoma, do me thënë, në autokefala e kishës ortodokse maqedonese papranuar, ndërkohë që fokusojnë luftën vazhdimisht tek shqiptarët, se aty e din që mund të gjenë burim konflikti për plasjes nga të cilat përfitojnë për të shtyrë, si të është në afat kohor që të fitojnë diçka, me shpresë se në geopolitik do kemi ndryshime të reja. E drejtë, flasim për më shumë të drejta, kur për dy ditë bëhen 23 vjet nga marrëveshja e Ohrit, e për cilën BDI e Ali Ahmetit ka paralajmëruar një aksion të ri, ku duket se do ketë një nismë për mbrojtjen e legitimitetit të shqiptarëve. Zoti Adili, mos po shkojmë drejt një përplasje etnike, se deri më sot ishim në akuza e retorika politike. Tani mos ndoshta po thellohet. Atëherë, kur jemi tek 23 vjetori i marrëveshjes së Ohrit dhe tek aksioni për kërkesën e legitimitetit, këtu mendoj, do të thënë, që ka një lëshim BDI e cila nuk e ka rregulluar me ligj paraprakisht të drejtën e përfaqësimit të shqiptarëve si fitues në qeverinë e cila do të krijohet, por asnjëherë nuk është vonë që të përmirësohen edhe gabime, por edhe që të shikohet realiteti në sy. Dhe nëse i referohemi ngjarjeve të cilat zhvillohen në rajon, përmendëm Bosnën, Kosovën dhe situatën e shqiptarëve në Maqedoni. Unë mendoj se është e nevojshme tani për të treguar një lloj pjekurie klasa politike shqiptare dhe realisht ka nevojë që të kemi një marrëveshje, do të thosha, të re, e cila do t'ju shërbejë dhe maqedonëve dhe shqiptarëve dhe të gjithë komuniteteve cilat jetojnë brenda atij shteti. Nëse ne do të arrijmë që të bindim, apo që realisht ato duhet të binden pala Maqedonase për një lloj barazie mes shqiptarëve dhe maqedonasve, atëherë krijojmë stabilitet, krijojmë perspektivë dhe qëndrueshmëri për shtetin. E kundërta, nëse ushqejmë retorika, siç e thatë ju, të aspektit nacionalizëm, vetëm mund të kemi kriza, situata të cilat edhe mund të përfundojnë në përplasje të ndryshme aq më shumë kur ne tani po gjendemi edhe përballë një fakti shumë të rëndësishëm, kur bota gjithnjë më shumë bëhet më e pasigurt. Në këto raste edhe vigjilenca, vëmendja, po përgjegjësia duhet të jetë shumë më e lartë. Ka një tjetër çështje që duket që e shoqëron Republikën e Maqedonisë së Veriut prej vitesh, të paktën që prej kur shumë shqiptarë të kthej dhe andej kufirit preferonin të shkonin në Siri dhe të luftonin për çështje fetare, sikurse e quajtën apo të xhihadit. Radikalizimi. Zoti Adili, pak ditë më parë koncertet e Taylor Swift u anuluan, u lidhën me paralajmërime për sulme akte terroriste. Dy persona u përfolën, mes të cilëve një shqiptar i Maqedonisë së Veriut. Tani, aspekti i ekstremizmit dhe i fenomeneve të këtila nuk është se ndodhë mbrenda vetëm elementit shqiptar. Kjo ndodhë kudo për neve në shqetson mas shumëti se duhet më pak të ndodhi tek ne dhe nuk mund të arsyetohet në asnjë lloj forme. Duhet të trajtuar
me seriozitet këtë lloj fenomenesh dhe duhet analizuar se nga e kanë burimin. Unë mendoj se një nga mangësit, do të thosha, e trajtimit në veçanti të diasporës shqiptare, këtu ka peshën e fajt dhe Tirana dhe Prishtina, por edhe Shkupi, zyrtar. Neve nëse i referohemi historisë së kaluar, ishin klubet shqiptare ku do në botë ato që ndërtuan shtetin shqiptar. Ndërkohë që ne sot kemi ambasadat tona të shteteve tona në kudo, në Perëndim dhe në Amerikë, dhe kur numri është rritur i shqiptarve kudo në përvendet e Perëndimit, ndërsa nuk kemi asnjë lloj aktiviteti, nuk kemi shkolla, nuk kemi klube shqiptare të cilat realisht duhet të ndihmohen nga shtetet shqiptare që të mbajnë lidhjen me diasporën e atjeshme, me fëmijët e atjeshëm, për faktin se nëse ne nuk kujdesemi për rinin edhe për fëmijët tanë, dikush pa dyshim do t'i rëmbej dhe për të ruajtur nga njëherë duke menduar se ruajn identitetin e tyre, ato përqafojnë besime radikale të cilat më pas jo vetëm që shkaktojnë dëme për vetën, për familjen e tyre, por realisht krijojnë një imazh shumë negativ edhe për shqiptarët. Në kontekst të kësaj, unë mendoj se shtetet tona duhet të kenë projekte dhe plane. Më vjen keq që ta them, kanë realizuar disa takime mes qeverive, por më shumë ka qenë një show mediatik se sa kemi substancë reale, kur neve nuk kemi qoftë edhe një abetare për fëmijët e diasporës që të shpërndahet në mënyrë të organizuar nga ambasadat tona, që të krijojnë shkollat shqipe, të krijojnë edhe media, pse jo, të krijojnë klube të ndryshme atdhetare që të mbajnë gjallë frymën dhe që të eliminojnë këto lloj fenomenesh, cilat janë goditëse për gjithë. Ai drejt. Zotja Dili, kënaqësi që ju kisha studio. Faleminderit për ftesën. Ju uroj punë të mbarë në misionin tuaj shumë të shenjtë. Faleminderit gjithashtu edhe juve.